Shqipe, urime edhe për ju. Urime edhe për ju, fansat e mi. Kena përmbyll, shqipe, këtë kapitull me 100.000. Ta, shqipe, na prej këti momenti, ju e dini që na nuk dërzojna. Prej këti momenti, prej sode, prej sonte, na jena rrugës për 200.000. Na jena rrugës për 200.000 prej sonte. Rruga jonë veç vazhdon. Na jena ma të fortit, ka kush na del para, ushtria Abazaj. Ushtria ma e fort. Kështu që, shqipe, neve s'ka kush na nal. As tank, as beton, as ekër. As karbon. Kështu që, shqipët e mija, ju du shumë. Tepër shumë ju du. Faleminderit që jeni këtu me mu. Faleminderit që më dëni pa interes. Faleminderit që për ditë këshia, për ditë vështira, ju jeni ata që mi bëni like videot. Komentoni "Taulant, vazhdo". Komentoni "Taulant, rujt Zoti". Komentoni "Taulant, shumë du". Krejt qëto fjalë janë pa asnjë pik interesi, me 100% dashuri. Kështu që faleminderit që jeni me mu, shqipe. Edhe shyqyr që ju kam. Se ju jeni ata, shqipe, që unë e jetoj. Zoti, familja, ju. Sa për tjerë, tani, shqipe, për këto sende, për këto gjeste, por kjo është me tregue se është mirë ka njëherë më konë edhe qështu i ftoft. Kur po bon shi jo më shumë, po të marrin për dobësi. Jo Taulanti jo më shumë, jo Taulanti ani këni. Që kjo është qajo, shqipe. Na e vazhdojna, prej sonte e vazhdojna rrugëtimin tonë na 200.000. Unë, shqipe, ju du shumë, tepër, pritni, shqipe, me ardhë Robuxa pa fund për juve. Ofër 200.000 i kum shpërndo dhe tash, pritni së shpejti edhe 100.000 me i shpërndo. Manën men që të fjallë teme, që ku e kini videon, 100.000 kanë mu shpërndo. Dy PlayStation, një telefon, kanë mu konë mas darsmës, plus 100.000 kanë mu konë Robuxa. Manën men, prej sonte po ju thëm. Ju tregoj ditën, orën, kur ko me i live me i bon që ato. Kështu që, shqipët e mija, s'po do as juve me ju marrë shumë kohë, se besoj është ora 12, keni nejt vetëm për mu dej tash, dhe keni prejt me mu, e keni festu me mu këtë moment. Kjo që kjo është, shqipe, një trofe për mu, kjo është, qëto që peshini që të nalt. Kjo, shqipe, për mu është ma e vlefshme se 100.000 euro. Se 100.000 euro, kur ti kije, ti kimi hargju 100.000 euro në bankë. Që shi kum hargju une që kum ble kerr për babin. A që ta 100.000 subscribe nuk i hargjon kur, këta kanë me të nejt, loyal të njëtën. Për derisa unë jam që ky që jam. Që parja, nuk krahasohet me qëtë numrin qëtu. Që ky numër 100.000 që peshini, kjo është numër deri në vdekje që ko mu konë me mu. Që kaq.